Kjo është pamja që të ofrohet në një nga shtëpitë e shumta në fshatin Feras të qarkut të Fierit, që për shkak të vështimit të ujërave të lumit vjos, në këtë ditë ftohta dimri banorëve u duhet të përballen edhe me dëmet e shkaktuara nga përmbytjet. Arani Droda prej 4 ditësh përpiqet të largojë baltën dhe ujërat e zeza nga banesa e tij. Për të nuk është e thjeshtë të kujtoj edhe një herë orët e tmerrit që kaloi nën pushtetin e ujit. Në 72 orë kam ndejur lart në burrë. Njëri smerri që të më ndihmonte, as me ushqim, as me lloj gjeje. Tani s'dim ku të vem. Pra, mund të rri edhe një javë tjetër pra presa në burrë. Në të njëjtën situatë ndodhet edhe familja e Fitim Myrtajt. Pamja është thuaj se e njëjtë në të gjitha banesat e përmbytura, ujë, baltë dhe përpjekje për të pastruar lumin, me shpresën se në derë do të trokas shteti dhe përfaqësuesit e tij.